Mirë, si që thamë, do flasim për politikë nga arestimi Berishës, dënimi i Saliani, djegja e Karrigeve, për shtimit e deputetëve, shumë arsye të tjera, Partia Demokratike del sot në orën 18:00 në rrugët e Tiranës për të protestuar me qëllim që vendi të arrijë në qeveri teknike dhe një kryeministër teknik të qeverisë vendin deri në parlamentaret e 2025-s. Një protestë kjo që në fakt më shumë është konceptuar si një mosbindje civile, një protestë kjo e cila akoma nuk ka një skenar publik të qartë. As Berisha madje dje në komunikimet e ti nuk tregoj se çfarë pritet të ndodhë sot, ama nga ana tjetër ajo çfarë ndjet në ajër këto ditë është kjo protestë do jetë ndryshe nga 7 protesta tjera kombëtare të mbajtura deri më tani dhe pritet të jetë një protestë me presion fak nga ana e protestuesve dhe gjithë atyre të cilët janë kundër qeverisë. Gjithçka nis në serinë e Partisë Demokratike sot për të drejtuar kryeministrisë dhe pastaj shpërndar në gjithë rrugët e Tiranës. Nga ana tjetër, ka qenë policia e shtetit ajo e cila ka bërë me dije akset rrugore të cilat do bllokohen si dhe lëviza do jetë e kufizuar, po për të tentuar, zbulojmë diçka më shumë nga skenari i protestës së sotme, lidhemi përmes Skype-it me zotin Luciano Boçi, i cili është nënkryetari i Partisë Demokratike. Zoti Boçi, mirë mëngjes. Ju përshëndesim. Yes. Edhe unë ju përshëndes. Faleminderit që gjetët kohë, pasi e dim që është një ditë e gjatë për ju. Jam i sigur që ju jeni në detajet e fundit për sa i përket protestës së sotme. E keni definuar, përcaktuar skenarin e sotëm me sa mund të na tregoni? E kemi parë që keni qenë shumë të mbyllur në këtë aspekt, nuk keni ndarë shumë informacion. Jo, Syrian, nuk është se ka skenar dhe do jemi zbuluës i skenarit. Protesta është konceptuar, si që ju e parashtrua, si një mosbindje civile, dhe detaj kryesor që është thënë nga ana e përfaqësuesve të Partisë Demokratike është që nuk do i ngjasojë protestave tjera në drejtim të mënyrës gjenerale të saj, të dirigjimit gjeneral të mbajtjes fjalëve nga politikan apo nga qytetar, por do jetë në formën e një marshimi drejt rrugëve të Tiranës. Gjërat e tjera pastaj janë gjëra që ngjasin gjatë kohës që zhvillohet protesta. Dhe nuk jam shumë dakord me këtë pjesën e shuarjes kurioziteteve, si do jetë, ku do. To janë gjëra që kanë spontanitetin e tyre dhe përderisa ka brenda zemërim revolt, janë qytetarët protestuesit ata që zgjedhin mënyrën e shprejes së kësaj revolte. Futja në termat e skenareve apo termave tjerë krijon një lloj paragjykimi për mosbindjen civile. Protest me mosbindje civile në ato forma që kryet mosbindja civile. Shumë e qartë dhe shumë thjesht. Dhe po që ne jemi miqësor dhe jemi pro një proteste cila është forma më e lartë e të shprehurit qytetari. Nga ana tjetër ka patur shumë hipoteza në rrjetet sociale që më tepër është një protest që shkon për interesat vetjake të partisë, nëse flasim për arrestin në shtëpi të zotit Celi Berisha, nga ana tjetër arrestimin e deputetit Ervin Saliani. Si u përgjigjeni këtyre komenteve? Se besoj jeni të hapur edhe për të parë se çfarë thua. Jo, jemi shumë të hapur për të dhënë përgjigje, për këtë arsyet nuk janë të karakterizuara personal, as të thjesht të një grupimi politik, por ka të bëjë me interesat e shoqërisë edhe të qytetarëve. Në Shqipëri ka vite që është prishur ekuilibri politik për shkak të konfliktualitetit midis majorancës dhe opozitës. Ekuilibrat politik ruajnë edhe kontrollin mbi qeverin dhe kanë funksionalitetin e pasjes së një alternative për vitet që vinë, që është opozita. Në një sistem demokratik, kjo është normale, është rregulluar me ligje, me kushtetutë, me procese zgjedhore. Ndërkohë që në Shqipëri, ky ekuilibër ka kohë që është balancuar, rama, do të thënë, ka devijuar procese zgjedhore, që janë elementi bazë kryesor i ekuilibrit politik. Dhe pas kësaj ka nisur një sulm të hapur ndaj opozitës, meqense ka mekanizmat e pushtetit, pasi ka marrë gjithë fuqitë dhe gjithë drejtimet e institucioneve, qofshin dhe ato të pavarura, dhe ka kërkuar që PD-n ta eliminojë si opozitë,
madje edhe në forma djallëzore, duke nxjerrë nga më nga parti gjoja opozitare, por ky është muhabet i gjatë, themi, është bisedë gjatë, po të ndalemi ke prisha e ekuilibrave. Dhe për këtë e kam bajtur peng për shkak të situatës brenda PD-s, anën juridike të ekzistencës Partisë Demokratike, nëpër gjykata të urdhëruara nga ai. Pas kësaj të ka nisur dhe sulmet personale ndaj kryetarit të Partisë Demokratike, dhe madje është shtrirë sulmi edhe në emrat të deputetëve. Mos harrojmë këtu vendimet e ndryshme që janë marrë në parlament për të kufizuar jetën parlamentare të opozitës. Në raport në komisionet e dimore, që është një nga pikat ku opozita ushtron funksionin dhe pushtetin e saj në demokraci, kur është në opozit, apo ndryshimet në rregulloren e parlamentit. Prisha e ekuilibrave politik që është shumë evidente në Shqipëri, sepse normaliteti politik përcjell normalitet social, përcjell normalitet ekonomik, dhe çfarë do lloj normaliteti tjetër në shoqëri, se ky është çelësi kryesor. Dhe sot ne nuk kemi në normalitet social, ka një diferencë shumë të madhe pasurore në Shqipëri, për shkak të mënyrës se si qeveria ka thurur interesat e saj dhe në mënyrën se si qeveria ka qeverisur. Korrupsioni është baza kryesore e mënyrës qeverisjes dhe kjo bën që në Shqipëri të ketë dy shtresa. Shtresa atyre që marrin interesa dhe që punojnë në administratën e lartë dhe që është shtresa e pasur sot e një shoqërie, dhe shtresa tjetër që është administrata e shkallës tretë, por dhe njerëzit e tjerë që merren me punët e tyre të përditshme, që është pjesa e varfër në shoqërie. Dhe distanca ndërmjet këtyre shtresave është rritur në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe dihet që në Shqipëri nuk ka shtresë të mesme, është zvogëluar. Pasoja tjetër më e madhe që është prishur ekuilibri social është shpopullimi. Shpopullimi nuk është një fenomen rastor, nuk është një rrufen që e pastër, por janë reagime, reakcione që vinë nga keqeverisja, nga mospasja e shpresës, mospasja e karrierave e tjerë, për të ardhur pastaj edhe tek prishja e ekuilibrave të tjerë, domethënë kudo kemi prishje, siguritë mungojnë, siguria arsimore, siguria shëndetësore, dhe kjo bën që opozita të kalojë në një reagim në prag edhe të zgjedhjeve politike. Pasi përderisa janë prishur procese zgjedhore, ekuilibrat politik, opozita është vënë në këndin e goditjes në gjitha format dhe mënyrat me mekanizmat, gjoja dhe drejtësisë re, atëherë çfarë duhet bëjë një opozit që përfaqëson interesat e qytetarëve këtë rast, jo interesat e veta. Dhe kur qytetarët janë kaq të keqeverisur dhe me kaq shtytje për t'u larguar përtikur, për të braktisur vendin, dhe me kaq dëshpërim, depresion në jetët e tyre, pa mirëqenie ekonomike, pa të ardhme për fëmijët e tyre, pa karriera të siguruara, çfarë duhet bëj? Patjetër që duhet hidhet në aksion që vendosi ekuilibrin politik rrafpar, që do si ekuilibrat e tjerë. Dhe ekuilibri politik, se këtu ka shumë debate, është pikërisht kërkesa për qeveri teknike, sepse kjo do mundet që të realizoj hapin e parë të ekuilibrit politik, që është një proces zgjedhor politik, ku forcat politike konkurojnë me vizionet dhe idetë tyre, nuk konkurojnë dikush me pushtet, dikush me banda kriminale se ka pushtetin, me paran publike që e ka pa fund, me paran korruptive, me paran e pisët, dhe dikush tjetër që është vulnerabël se ka kaq vite në opozitë, s'ke një shbonë për këto gjëje, pra duhet pa tjetër vendosur një ekuilibër politik i domosdoshëm. Zëvëboqi, ju listuat arsyet se përse duhet të protestojnë sot qytetarët shqiptarë. Por në fakt janë, në qovë se ndalimi dhe i analizojme, janë të njëjtë atë arsye përse ju keni protestuar pak të në gjatë 2-3 viteve të fundit. Gana tjetër jeni ju, Partia Demokratike, që keni thënë që protesta sot me nuk do në gjasojmë asë një protestë 2-3 viteve të fundit, flasë këtu pas rithemelimit. Atëherë, duhet kuptoj me këtë do në gjaj, me cilën nga protestat masive të cilat ndoshta edhe bënd diçka në realitetin shqiptar, me protestën e studentëve, do në gjaj me protestat kundër vrasjes së Klodian Rashës, apo do në gjajnë me protestat e 21 janarit?
Pari Syria nuk jemi në të njëjtat kushte si para 2-3 vitesh. Jemi akoma në kushte shumë të agravuara, se këtë isha duke thënë. Dhe për pas kësaj ti ke një goditje me akuza false për kryetarin e opozitës dhe ndërkohë ke në burg një deputet pse denoncoi të vërtetën. Të vërteta që ndoshta dhe ju në studiot tuaja i artikuloni çdo ditë dhe është më rrezikoni dhe keni pas edhe atë hijen e burgut. Në një ditë që ndoshta nuk është e largët, duket si e pamundur, por regjimet vinë kështu me lule, me zbukurime, nuk vinë me tanke, ka ndryshuar metodologjia e ardhjes regjimeve, si kemi para viteve 90 apo pas vitit 44, ku regjimet dhe diktaturat vendoseshin në formë tjetër. Ndërsa për mënyrën se si do jetë protesta, do jetë në kompleksitetin e saj si një mosbindje që përfshin dhe reagimin si në rastin e vrasjes së Rashës, edhe si reagime si në rastin kur studentët u hodhën në protest për drejtat e tyre, që edhe sot nuk janë realizuar si drejta, dhe studentët kanë po të njëjtat arsye për dalë në protest si para shumë vitesh, dhe do jetë edhe si çdo protest në rastin kur ajo ka qenë fort, do me thënë se dhe rragus... Jo si 21 janari. Që ka ndodhur në... Pse ishte 1 janari, ishte protest, si ishte, Syrian? Se shumë interesante kjo ishte 1 janari, se instinktivisht ne në mendjen tonë dhe si njerëz themi që ishte 1 janari ishte nga protestat më dhunshme, sepse kërkoi marrjen e institucioneve. Dhe ndërkohë që, dhe më thënë, retorikën mediatike apo retorikën politike ka një pjesë tjetër, dhe më thënë, kalohet tek pasohet. Me të drejtë, por përmend 21 janarin për një arsye, sepse Partia Demokratike ka përmendur mosbindjet civile. Ishte njëta gjë që Partia Socialiste aso kohë përmendi, mosbindjet civile. Dhe unë thjesht lirisht hap protokollin e mosbindjes civile dhe presupozon revoltën e qytetarëve, por sigurisht pa bërë dëme aty ku zhvillohet protesta. Pra thon disi është kundër regjimit, por pa bërë dëme, është paqësore. Thjesht dua të di a do ketë nxitje për qytetarët sonë nga Partia Demokratike që ndoshta të bën edhe të dhundshëm. Dhe prandaj për më 21 janarit. Po shumë mirë bërë dhe unë duke, të më thëmë, ishte pjesë që e dëshiroja, në fakt edhe të falenderoj për këtë, nuk e kisha për ta anatemuar. Sepse të kujtojmë 21 janarin ka pas thirrje për dhunë, ka pas thirrje për viktima, ka dalë vetë kryetari i atërshëm i Partisë Socialiste, kryeministri sotëm, i cili tha që po, bëri thirrje edhe për dhunë, madje, bërë i thirrje edhe për viktima, që do ketë viktima, apo jo. Ndërkohë që sot nuk ka ngjashmëri me 21 janarin. Ja, unë jam një nga drejtuesit, Zoti Berisha ju e thatë vetë, ka dalë dje, dhe nuk ka zbuluar detaje, nuk është çështje sekreti, por nuk është i njëjti impostim, ose i njëjta qasje e jona, ndaj mosbindje civile. Ajo 21 janari nuk ishte mosbindje civile. Ishte tentativ për marrjen e pushtetit me dhunë. Apo ja? Sepse till ishte, nuk ka pas, unë, nëse ju gjeni në parashtrimet e atërshme termin mosbindje civile, atëherë do dorëzohesha. Edhe do i dorëzohet arrestës time në këtë rast. Por në memorien time nuk ka pasur terma tilla, ka pasur agresivitet, mënyrën si u parashtrua, dhe e gjithë protesta syrian, baza e nisjes së saj, ishte një fakt, më thënë, video regjistrim për një shumë 700.000 euro, jo për 50 milion, 120 milion me 5D me inceneratorë, apo jo, ka qenë tillë dhe protesta nuk ishte se ishin prishur ekuilibrat politikë. PD-ja e respekton dhe opozitën, ajo kishte vendin e vet, fjalët e vet, edhe në parlament nuk dënohesh opozita. Sigurisht ishte diçka mish i huaj në demokraci, por ishte pjesë integrale e demokracisë. Sot jemi krejtësisht në një shtrat tjetër, thonë krejtësisht në një themi demokraci të deformuar totalisht dhe kjo kërkon një reagim shumë më të fortë. Madje në pikpamjen time pa hyrë në shkaqet dhe si ashtu. Shumë më fort edhe se ishte 1 janari e do atë, po pa pasoja jetësh njerëzish. Askush nuk kërkon pasoja tilla nga ne. Ne duam
të fitojnë parimet dhe standardet demokratike, të vendoset qeveria teknike dhe të realizohen zgjedhjet lira dhe ndershme. Dhe të luhet me jetën e njerëzve, siç Rama luajti me jetët e tyre, mori pushtetin me retorikën për jetët e tyre, vazhdon ta mbaj dhe vazhdon për gjatë gjithë këtyre viteve ta përdorë 21 janarin si leck sa herë që i duhet atij para fushatave zgjedhore, e ringjall dhe varros, e ringjall, ha procese, përdor këto mënyra dhe ndërkohë vazhdon goditjen dhe luftën ndaj opozitës. Kjo është ajo pjesa tjetër e padrejtësisë çfarë ndodh në vend, sepse u thash ekuilibrat politik, social, por syrian janë prishur dhe ekuilibrat mediatik në Shqipëri. Qoftë përpara kishim media që thon ruanin pavarësinë e tyre, sot fatkeqësisht pjesa më e madhe e tyre kontrollohen nga qeveria nëpërmjet rrugëve të interesave, nëpërmjet rrugëve të tjera, sepse u paraprin dhe nga disa ndryshime të vogla ligjore që kishte bënë me nenin 60-61 të ligjit për mediat audiovizive që prekte pronësinë e mediave dhe që i hapi rrugë pastaj kapjes totale tyre nëpërmjet jo vetëm interesave, por edhe nëpërmjet kërcënimeve të ndryshme që Rama u bën atyre që u dalin kundur në emisionet veçanta apo në prononcimet veçanta. Pra sot në Shqipëri është instaluar një lloj mase ajo censura që ka prishur ekuilibrin e fjalës lirë. Dhe sot në Shqipëri fjala e lirë në rasin e Salianit është burgosur, sepse zoti Saliani nuk bëri gjë tjetër veçse artikuloi disa indicie të vërteta dhe të vërtetat u dëshmuan me dorëheqjen e xhafajt dhe me kryerjen e burgut nga ana e vllajt tij. Zdë po që duke qënë se po ndërtojmë bisedën në një media të pavarur dhe të lirë, të pak të ne kështu ndihemi në këtë fashë orari, do doja shumë që të daleshim edhe tek historiku i asaj që ka konsoliduar qeverinë teknike në tre momente, në Shqipëri, në 91-shin, 97-në dhe 2017-në. Çfarë ju bën të mendoni që në këtë kërkesë tuaj, edhe nëse realizohet dhe kemi një qeveri teknike, këtë herë do të kemi zgjedhje të ndershme? Qeveria teknike krijon bazën e domosdoshme që të kemi zgjidhje dhe zgjidhje politike të pandikuara nga elementet antipolitik ose apolitik, jo politik. Sepse majoranca nuk mund përdori paranë publike, nuk mund përdori resurset publike, nuk mund përdori administratën, dhe në rastin më të mirë nuk mund përdori dhe skalionet e bandave të organizuara në Shqipëri, cilat i ka ushqyer, i ka rritur dhe i mban vetë për situata të tilla të vështira. Rastet që thatë ju kanë dhe ato shtrate të ndryshme, arsye të ndryshme të krijimit tyre. 91-shi ishte situata kur komunizmi nuk largohesh, do të thonë nga karriga e pushtetit, përdori truket e tij siç i përdor Rama sot. Krijoi nën parti me lidhjen e gruas, sepse ç'bëri me Frontin Demokratik, i futi si parti që konkuronin atëherë dhe arriti në format e tij të kontrollit të zgjedhjeve të marrë pushtetin, por që nuk pasironte dëshirën dhe ekuilibrin e shoqërisë. Dhe ishte domosdoshmërisht krijimi një qeverie teknike që i hapi rrugën zgjedhjeve të 92-shit, marsit që fitoi Partia Demokratike. 97-a ishte kundër revolucion dhe një qeveri teknike ishte imponuar pikërisht nga armët e kundër revolucionit, a themi hapur. Ndërsa pjesa 2017-s nuk ishte qeveri teknike, ishte një marrëveshje e pisët ndërmjet drejtuesit të Partisë Demokratike, ka qenë krejtësisht personale, pa vendime kolegjale, nuk ka qenë marrëveshje kolegjale, dhe kryeministri i tatërshëm, që është dhe kryeministri i sotëm, që produktoi një marrëveshje që i dha pasojat e saj edhe në vitet e tjera të mënyrës se si u organizua opozita shqiptare. Sot jemi thash në kushte krejtreja dhe është për mendimin ton politik krejtë domosdoshme që ne të kemi një qeveri teknike që në fund fundit realizojmë atë proces zgjedhor që e kemi kërkuar ndër vite që të jetë një proces i drejtë dhe që të shprehi qartazi vullnetin e qytetarëve. Të jenë ata që vendosin dhe tek e fundit çdo forcë politike kur qytetarët shprehin vullnetin e tyre të lirë, të patrysnuar
atëherë respektojmë verdiktin e tyre. Këtë po kërkojmë, asgjë tjetër më shumë, që të respektojmë dhe pri popullit, qytetarëve të japin votën e tyre dhe tjenë ata ndosë. Zoti Boçi, në krye të bisedës, në hapje të kësaj interviste, thash që ka disa ditë në fakt që ndjet në ajër që protesta sot me dojet ndryshe dhe nga ana tjetër ka një lloj tensioni, ndoshta mosbindje civile e cila mund të agravojë. Pyetja ime është, a do mbani përgjegjësinë nëse diçka ndodh sot? Më lejoni t'ju rikujtoj në 2011-ën ju keni kritikuar kryeministrin aktual Ramën për mungesë përgjegjësie për organizimin, ju vetë, çfarë do bëni nëse situata del jashtë kontrollit? Në fund të ditës është protest, tubim është gjithçka mund të ndodh. Spari përgjegjësia jonë në Cirian është që protesta të jetë rezultative, sepse po bëjmë protest me përgjegjësi politike. Po besoj është nisja një mosbindje civile, sot shënon nisje. Nisja të ketë rezultatin e saj, që do të jetë nisje me domethënie, dhe tjetë nisje me mesajet forta politike. Kjo është përgjësia jonë politike, para. Dhe sigurisht unë fola shumë qartë dhe përcaktova dhe synimi ynë, përgjësia jonë politike është që aktet tona tjenë të forta politikisht, por jo akte që në thënë venë rrezik jetën e protestuesve apo jetën e atyre që nuk janë protestues. Nuk është në filozofin tonë, nuk është në qasjen tonë dhe nuk dëshirojmë që pjesa e suksesit politik të kaloj në përmjet kësaj rrugë. Mos na krahaso me Ramën, se Rama nuk ka qenë ndonjëherë i përgjegjshëm asë në opozitë, dhe asë në qeverisje. Momentet e përgjegjshmërisë ti po thuaj se janë zero, në mënyrën si e i ka performuar në ekzistencën politike. Por kjo është çështje që ha shumë debat dhe ju përmendni këtë mungesën e përgjegjësisë. Sigurisht Rama asë e ka pas dhe asë nuk e ka. Ndërkohë që përgjatë ekzistencës sonë, jemi të reguar force përgjegjshme, dhe me qënë se konsiderua dhe unë e përmenda, dhe ju e ma kërkua dhe unë e përmenda, 97, ishte Partia Demokratika jo që mori iniciativën për të krijuar qeveri teknike për shkak të kundër revolucionit dhe të një lloj prishje të ekuilibrave politik të atërshëm, sepse kjo është logjika më thjeshtë një force politike. Dhe në rasin konkret që mos shkoj situata në agravime, një njeri që do ishte i përgjeshëm, që sot është kryeministër, me njerë do kalonte në grimin e qeverisë teknike, sepse është ai autori që ka prishur ekuilibrat politik që lufton në mënyrë permanente opozitën për ta eliminuar, atë i ka bërë të gjitha demarshet dhe vazhdon t'i bëj, dhe di shumë mirë që kjo situatë politike nuk pasqyron atë që ka duan qytetarë shqiptarë. Tek e fundit, qytetarë shqiptarë duan paqe, duan zhvillim, duan mirëqenie, gjëra që nuk i kanë dhe këto vinë rreth parë kur ka një paqe politike, ka një ekuilibër politik, dhe në qovë se prishet, atëre qytetarët do dalin dhe do protestojnë. Nuk janë skenarë këto, këto janë revolta domosdoshme që ndjenë, po, e së përtet, në atë frymën e shoqërisë, nuk janë të stisura, dhe forca e tyre pastaj do dëshmohet për gjatë zhvillimit të mosbindjes civile. Mund të ketë prishje të rutinës jetës qytetarëve, për këtë kërkojmë falje para praktisht, kërkojmë bashkëpunimin e tyre, kërkojmë që të pranojnë një sakrificë të vogël nga përditshmëria e tyre, sepse e di kur prishet rutina ka probleme, sepse sakrificat që do bëjnë qytetarët që do dalin protest është më e madhe, nuk i përket individëve të caktuara, grupeve të caktuara politike, i përket dhe atyre që do jenë protest, dhe atyre që janë kundër protestës, pra i përket interesit të gjithë shoqërisë dhe të gjithë vendit. Zoti Boçi, më lejo, është bërë me dije se kush do t'i bashkëngjitet protestës së Partisë Demokratike nga Leatët? Bëhet fjalë këtu për zotin Meta, për zotin Mediu, zotin Duka, Dule, po nga ana tjetër ajo çfarë ne kemi mësuar, ndoshta ashtu nënz është që Enkeleda Libeaj dhe Lulzim Basha nuk do jenë pjesë e protestës së sotme, meqense na ndajnë vetëm pak orë nga protesta. E kanë derën e hapur Basha dhe Alibeaj për të bashkuar protestës së demokratëve, po si demokratë dhe jo si qytetarë. Spari, Syrian, djenin time, dy emrat që përmende nuk janë pjesë e opozitës shqiptarë. Jo e Partisë Demokratike. Po kanë qënë, eksponent rëndësishëm Partisë Demokratike. Po pra, eksponent, kanë qënë. Ka shumë ish eksponent që sot ndoshta nuk janë në opozitë.
Edhe këto janë në vazhdim natyrë eksponentëve, sepse opozitar nuk të bën vetë përcaktimi. Dal unë tani me ju dhe them, dëgjoni, unë jam opozitar dhe tjerët duhet ta besojnë. Jo, opozitar të bën veprimi politik, aksioni politik, bashkëpunimi me forcat e tjera opozitare në të mirë të vendit, në të mirë të opozitës. Kur ti vepron ndryshe, vepron kundër këtyre interesave, kryen akte që shkojnë në si ndim e qeverisjes, atëherë ti je një, domethënë, një çfarë, një i përdorur, i keq përdorur, i mirë përdorur me dëshirën tënde nga një grup që sot qeveris vendin, nga një bandë, themi ne, politike, se nuk është dhe grupim politik me parametra politik që qeveris vendin. Dhe nuk mduket me vend pra, që ne është një jo. Që ne të shqetësohemi se s'do jetë Zoti Basha, apo nuk e duan dhe njerëzit që t'jenë, në fakt. Ato nuk e di çfarë duan, se ato duan gjëra të tjera, po të paktën të nisen nga kjo. Njerëzit nuk i duan t'i shohin aty. Dhe kjo është e vërtetë, sepse deri tani kanë qenë bashkëpunëtorët më efektiv, më të ngushtë. Gjoja duke qenë opozitar të Ramës që i kanë dhënë ati benefite që ndoshta dhe Rama vetë të nëndër nuk i kishte parë. E qartë, Zoti Boçi, ju falenderojmë shumë për fjallën tuaj dhe ju urojmë një protestë të mbarë dhe qytetarës sot. Faleminderit, do. Këna qësi, pak protesta Partisë Demokratike sot, Alma, pak nga jo qëfar është zbuluar, nuk do ketë fjallime, dhe madje është ish-krye ministri Berisha, që këtë herë do mungoj, që fizikisht, tani e dim për shkak të masës së arrestit në shtëpi që ka, por edhe për mes video mesajëve. Paktën, ajo qëfar eksponentë të Partisë Demokratike kanë thënë, do mungoj edhe për mes video mesajëve. Është një protest e udhëhequr nga qytetarë, dhe kushdo qytetar që do të jetë prezent në protest, ketë një protest të mbarë dhe qytetarë, kushdo tjetër që ka një aktivitet saktuar pas dite, të jeti kujdetshëm për të mësuar akset rrugore ku do të ketë bllokim në mënyrë të ndërtimit perimetrit sigurisë. Kështu që të tregojmë të kujdetshëm për të ndërtuar pas ditën. Në fund të ditës ne jemi media. Shumë çështën e kohës sesa për çështën e sigurisë. Nuk besoj të kemi shëndet. Ne në fund të ditës jemi media dhe funksioni ynë është mbi të gjitha të informojmë, por edhe të kujdesemi për qytetarët e këtij vendi, kështu që thjesht një kërkim në platformat online Google apo portale të ndryshme dhe kuptoni se cili është perimetri i sigurisë, ndoshta për të mos u gjendur në mesin e një proteste që nuk doni të jeni apo për të gjendur në protestë, në një protestë që ju doni të jeni për një mjaft një arsye që ndoshta janë personale. Kështu mbyllim sot 7:05. Dhe shihemi po nesër në të njëjtin orar.